Mëlçia është përgjegjëse për eliminimin e toksineve nga organizmi, ndaj mund ta imagjinoni mjaft mirë rëndësinë e saj për mirëqenien tonë. Mirëmbajtja e këtij organi është domosdoshme nëse dëshironi të keni një jetë shëndetshme dhe të gjatë. Nëse mëlçia ngarkohet shumë nga toksinat në trup, ajo do të nxisë akumulimin e depozitave diamore në zonën abdominale. Mëlçia zakonisht rrezikohet nga dy probleme madhore: diamosja e mëlçinë si pasojë e alkoolit dhe si pasojë e niveleve të larta të kolesterolit. Në momentin kur mëlçia është tepër ngarkuar, atëherë do të verini simptomat më poshtme: alergji, lodhje kronike, djersitje, era e keqe e gojës, aknet, problemet me mëlçinë, shkakton luhatit të vazhdueshme humori dhe rrjedhimisht nxisin praninë e akneve në fytyrë.